Me sa tyre që mendoj se temat e bisedimeve Kosovë-Serbi duhet të reformatohen, është edhe kretarja e leancës Kosova e Re, Begjet Pacoli, i cili thot gjithashtu se ekipi i bisedimeve me Serbin duhet të ndryshoj dhe palës tjetër duhet i vjen kushte. Në një intervjist me zërin e Amerikës, Soti Pacoli, i cili ndodhe në Washington për inaugurimin e presidentit Donald Trump, tha gjithashtu se incidenti me treni në Kosovë Ta shmo është i te kaluar dhe qytetarët nuk duhet të mbahen në tension. Zotin Pacoli e intervistoj kolegu njën i Liri Konomi. Zotin tensionet me Kosovës dhe sërbis janë atësaruar kohët e fundi, si do mos për shkak të një treni që undaluat hynë në Kosovë. Sa e kërcënojnë sigurin dhe pashen në rajon këto tensione? Po, ishte një tren, i pa planifikuar, i cili u nisë nga Veogradi dhe donë të të hynë Kosovë, a i trenë undalë para se të vijë të kufiri i Kosovës, undalë në Rashk, Rashk është dikon 20 km para kufirit Kosovës, dhe a i në fund u këthyja u këthyje për në Beograd. Ishte veprimi drejt, që treni u këthyjë, Në Kosovë, kjo u përfolj atë ditë dhe kjo përfolje nuk pëndalit, gjdo ditë e ma te përpërfoljit, tani flitet e kushka merita në këte, tani na kem shumë shumë punë tjera në Kosovë që kanë prioritet dhe nuk tuhet të mbahat disi në tension qytetari me këto informata. Mendimi Mëndjimejmë është këtë. Pra ju me se incidenti është te kaluar? është po te kaluar a incident, kundër këti trenit posë uh, qytetarëve të Kosovës uh, dhe opinionit ndërkomtar, ishte edhe publiku, edhe qytetarët të Serbisë. Kom po komentet uh, të cilat kanë qenë të drejtuara uh, kunder uh, kryeministit Serb, prezidentit Serb. Po gjithësësi, zoti Pacoli, incidenti me trenin uh, i ka dëmtuar bisedime dhe proces në bisedimeve Kosovë-Serbija, apo jo? Unë nuk besoj, por është një shansë, është një moment ku Kosova duhet të, të ndalit pak edhe të redizajnoj komplet qëllimin dhe mnyren e bised, e dialogut me Serbin. Por mu, ma të rëndit se ishte që Ramon Sharadina ishte ende në listën e... Interpolit. A është gjyku dy herë në hagë dhe se dion është një e, një gjyç në derkomtar i cili është formuar për këte dhe ishte shumë shumë kontraverse e, e, gjendja e emrit ti në listën e Interpolit. Pra ndaj ishte një moment i mirë, për ne që ne të ndalim pak, ta riformatizojmë grupin në dialog me Serbin dhe ti rishqojmë temat. Pra në thetë, ju keni kërkuar pezullimin në bisedimeve, por cila do t'ishtë alternativa? Jo, pezullimin në bisedimeve, por arsye se alternativa bisedimeve është vetëm dhuna, tani për tani, problemet kërkojnë zidhje. Por të ndalmi një herë edhe të të shqojmë dhe të të ridizernojmë formatizojmë grupin e, që, që, që shkon në dialog me Serbin, por arsysë se deri tani kam një farë ndjenje se në Kosovë është thonë shumë, është bo shumë pak. Dhe e, besoj se ky, ky e, ekip i dialogut është vjetërsuar duhet të të freskohet me njerës të ri. Më dinamik. Më dinamik, po, më aktiv, më të sinqert pak edhe më të drejt pak. Dhe në këtë rast të këta duhet tjetë jo interesi i tyre personal që sa ma te për tjenë media, por tjetë interesi e, i, për Kosovën. E, kom kërkuar, po ashtu që edhe temat e, e dialogut të, të zgjithen. Do thetë dvehen prioritetet. Si prioritet të vehet, shambull, spastrimi i të gjitha listave dhe njëhere për gjithmonë qytetarët e Kosovës mos të kanë frikë që të levizin se mos valë Serbia po i kërkon dhe të kryohet një farë loj reciprociteti me Serbinë. Po në fakt, në, në palën sërbe, si me ju, ka një vullnet për të bashkëpunuar me Kosovën? Unë besoj se pala sërbe ka vullnet të bisedoj me Kosovën, për arsye se edhe për ta vlenë që e, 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 e vetë mi alternativë ka mbet dialogu. Nuk ka alternativë tjetër. Serbet nuk do të luftojnë asë dhe me dialog duhet të izgjedhin problemet. Ditë e ma teper, E, edhe sepët janë duke kuptuar se e, Kosova është një shtetë, e cila duhet edhe cila e mbronë sovranitetin e vetë, kofit e vetë, kushtetut shmerin e saj, dhe e, unë besoj se dete mate per qeverit, ose për fashtuzit qeveriton në Serbi, do të akenë ma lehtë të aspjegojnë njerëzve të tyre. Zotë i Pacolli, ju ke një ardhur në shtetet e bashkuar në kohën kur pëndodhë në drimi i administratave, kalimi nga njëra të këtjetra të administrata e Zotit Trump. Cilat janë pritë për administratën e re, ndërkohë që në Kosovë ka një pikpytjet madhe. Si do të silet Zotit Trump me Kosovën dhe me Balkanin? Saj përket prezidentin Trump, prezidenti Trump, i cili vjen nga një eh, parti tjetër, partia Republikanve, duhet të thëmë se republikanët kanë qenë shumë devot shumë dhe shumë meritor në e, e, shtetë nëndërtimin e, e Kosovës, gjëtsisht në pavarësimin e Kosovës. Unë besoj personalisht se prezidenti Trump do tjetë një prezident i mirë i shtetë bashkurat Amerikës, një prezident që do të përnonë për interesat e, e shtetë e bashkurat Amerikës dhe në në këtë njërë, ajo është shumë shumë i mirë se ardhët dhe i pranushëm edhe nga Kosovaret. Zotipat Solo, ju falim derit. Me ndirë qafshën.